atëherë, si mos të reagojmë e protestojmë kur na thonë nga partia jonë që nuk është koha gjua Shqipe të shënohet e mërtohet me dignitet si gjua Shqipe. Ne edhe sot kur shënohet 21 vjetorin e themelimit të Bashkimit Demokratik për Integrim, duam të informojmë opinionin se organet e Bashkimit Demokratik për Integrim vazhdojnë të mos funksionojnë si pas statutit. Zgjedhjet partijake që organizuan para një viti në shumicën e degëve të BDI-s, bashkë me koordinatorët e emruar, janë jo legjitime dhe jo statutare. Sot po tentohen të mbahen zgjedhjet e reja në shumicën e degëve partijake duke mos respektuar organet të përdek me metoda eliminuese, diferencuese, me përjashtimin aktivistëve të shmuar, me arsyetimin se janë të papërshtatshëm politikisht. Nga këtu, po paralajmërojmë se këto zgjedhje që po organizohen në këtë mënyrë, jo statutare, do të kundërshtohen për faktin se servilet e pushtetit nuk kanë legitimitet të organizojnë bazat partijake. Me rastin e 21 vjetorit të themelimit të Bashkimit Demokratik për integrim ju bëjmë thirrje. Pushtet bajtësve të cilët thirren në emër të Frontit Evropian të mos i diskriminojnë komunat shqiptare. Kërkojmë të mbështetet pushteti vendosur sipas standardeve evropiane dhe të respektohet decentralizimi sipas marrëveshjes sorit. Ne do të insistojmë në të ardhmen që të respektohet kontributi i çdo antari, që të funksionoj kolegialiteti në organet partijake, të ketë llogaridhënie për të gjitha nivellet e pushtetit, të ketë transparencë për veprimet e funksionarëve që i bëjnë në emër të BDI-s, të kërkohet përgjegjësi për dëshimet dhe devijimet që i bëjnë funksionarët e ekzekutivit të partisë tonë në veprimtaritë e tyre, të ndërpriten ndjekja, penalizimi dhe përjashtimi atyre që menojnë ndryshe nga ato që kanë uzurpuar pushtetin politik të Bashkimit Demokratik për Integrim. Me këtë rast për vjetori, duam të falemenderojmë të gjitha ato që dhanë kontribut për Bashkimin Demokratik për Integrim që nga themelimi e deri më sot. Ju garantojmë se ne bashkë me ju do të vazhdojmë të ruajmë e avansojmë orientimet, vlerat e të arriturat e partisë tonë dhe të shqiptarën në tërsi. Lavdi jetës dhe veprës të gjitha tyre që kontribuan për njërin tonë, urime 21 vjetorin e themelimit të Bashkimit Demokratik për Integrim.